Shtetet e Bashkuara të Amerikës e shohin Maqedoninë e Veriut në Bashkimin Evropian dhe do të bëjnë gjithçka të mundur për të çuar proceset përpara. Kështu deklaroi ambasadori amerikane në Shkup Kate Mary Burns, duke konfirmuar se SBA-t do të kyçe në këtë çështje dhe në negociatat. Vazhdojmë bisedimet me të gjithë partnerët, kemi bisedime me qeverinë këtu në Shkup, bisedime me vendet fqinje dhe në të gjithë Evropën, që të bëjmë çfarë do që mundemi që të mbështesim lëvizjen e procesit për para. Nuk kam ndonjë paralajmërim konkret në këtë moment, përveç që të konfirmoj se SBA do të kyçet në këtë çështje dhe bisedimet, sepse të gjithë ndajmë vizionin e një që Maqedonia e Veriut të merë vendin e merituar në BE dhe shpresojmë se kjo do të jetë shpejt. Por zëvendës kryeministri për çështje europiane thot se problemi kryesor në përparimin e bisedimeve qëndron tek atmosfera e shantazheve që vin nga pala bulgare. Golemi od problem za napredok. Problemi madh për përparimin e bisedimeve rreth historisë dhe temat ku kemi dallime është atmosfera e shantazhit. Edhe populli maqedonas, edhe ai bulgar kanë një thënie: me forcë nuk ka bukuri. Nuk mund të ketë afërsi të vërtetë dhe progres të vërtetë nëse kjo atmosferë shantazhi vazhdon. Nuk mund të kemi afërsi të vërtetë dhe përparim kur ka shantazhe. Dimitrov shtoi se Bulgaria ka shkelur nenin 2 të marrëveshjes për fqinësi të mirë. Bulgaria go prekërshi çlenin 2 od dogovorot. Bulgaria e ka shkelur nenin 2 të marrëveshjes sipas të cilit Sofia do të na ndihmonte në rrugën evropiane dhe jo të na bllokoj, vetë na largoj. Ne përjetuam 2 veto dhe përjetuam problematizimin e diçkaje që është shumë e brendshme, problematizim të gjuhës tonë në nivel evropian dhe në këtë kuptim këto hapa e kanë bërë shumë të vështirë dialogun e sinqertë. Ky është problemi kryesor në këtë moment. Këto komente u bën gjatë nënshkrimit të memorandumit me Qendrën për Zhvillim Ndërkombëtar të Estonisë.